formuar mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Evropës, djaloshi nga kolonja e formoi identitetin politik mes parimeve të demokracisë liberale. Por nuk ishte koha e lirisë së fjalës. Një antizogist i deklaruar, Skender Luarasi vijoi aktivitetin e tij në vitet 30 si arsimtar, publicist e gazetar. Në mësimet e tij, ai nis të përfshi literatura revolucionare. Ardhja e komunistëve në pushtet do të shiheme nga zëllim nga Luarasi. Ai kandidon dhe bëhet nismëtar i krijimit të lidhjes së shkrimtarëve. Por muaji i mjaltit me pushtetarët e rinj shumë shpejt do të thartohej. Ëndrat e tij për vendin qartas i dallonin nga politikat e partisë komuniste. E për këtë, Luarasi do t'i duheshin 2 vjet për të marrë një vendim. Në 1948, burri ekspresiv kalon në modalitet kritiku publikisht. Ai nuk kursehet as ndaj reformave në arsim, as ndaj censurës së shkrimtarëve dhe as ndaj imponimit politik në krijimtari artistike. Kjo i vuri vulën fatit të tij. Ai përjashtohet menjëherë nga lidhja e shkrimtarëve dhe survejohet rregullisht nga sigurimi i shtetit. Do të kalonin disa vite derisa Luarasi të pranohej sërish në folen e artistëve, atë që ai vetë kishte themeluar. Kjo i dha një hofë të ri punës së tij akademike. Vizionari i arsimit çel për herë të parë katedrën e anglishtes në Universitetin e Tiranës në vitin 1960. Por edhe këtë herë nuk do të duhej shumë që shpirti i tij kritik t'i hapte telashe me sistemin. Në vitin 1964, Luarasi Haptazi mbron një tjetër shkrimtar dhe veprën e tij, generali i ushtrisë së vdekur, duke dalë përsëri kundra ideologjisë. Profesori i nderuar përjashtohet përsëri nga lidhja e shkrimtarëve dhe vendoset përsëri në survejim. Këtë herë, në moshën 64 vjeçare, Luarasi gjen strehë në të shkuarën. Ai vijon në heshtje, punën e tij intelektuale me patriotët e rilindjes dhe përkthimet e Shakespeare-it dhe të Goethe-s, derisa mbyll syt në vitin 1982.